Rikthehemi në studio, jem tani në pjesën e tretë në hapësirën e ekspertit, kam nderin dhe kënaqësinë të kem në studio ekspertin e pensioneve dhe jo vetëm ekspert pensioner, zotin Kujti Moxha. Zoti Hoxha, përshëndetje, faleminderit për kohën tuaj. Përshëndetje. Tani kemi pasur zhvillime të reja dhe të mira për pensionistët, me sa duket pati një efekt protesta për pensionistët parët që përfitohen. Ka patur bonus 5.000 lek për pensionistët dhe indeksimi që u bë që diskutuam edhe javën e kaluar. Tani çfarë ndodhi që u bë pa lajmëruar edhe pa paralajmërim të shtrirë në kohë për bonusin? Faktikisht, ky bonus duhet i jepej nga qeveria shumë kohë më përpara. Pse them kështu? Sepse në fund të vitit 2025, me miratimin e buxhetit për vitin 2026, në parlament u votua dhe fondet e papërdorura nga investimet e tjera të vitit 2025 u ra dakord që në midis qeverisë shqiptare dhe Bankës Shqipërisë të krijohej llogari për pensionet. Pra u depozituan 230 milion euro. Kjo u quajt atëherën si bonusi i pranverës. Pra, në çdo vit, sa herë të krijoheshe mundësi që të mbeteshin fondet pa përdorura, do të përdoreshin pikërisht për bonusin e pranverës, e shkruar dhe miratuar. Domethënë, parat ekzistonin në llogari për pensionet dhe për çudi nuk u shpërndanë siç u shpërndan vjet në bonusin e pranverës. Pra, do të ishte një bonus tjetër në pranverë. Kjo nuk u bëve, nuk u shpërndat. Aq më tepër, për mendimin tim, duhet të shpërndajë edhe për arsye të tjera, sepse ne kemi kaluar një krizë si Shqipëri, një krizë ekonomike, e cila ka erdhur nga faktorë të jashtëm, si rezultati i krizës botërore për ngritjen e çmimit të naftës, i cili është një faktor që ndikon në të gjithë çmimet e produkteve që përdorin qytetarët dhe shërbimet. Pra ka erdhur një rritje të çmimeve zinxhir në të gjithë produktet. Edhe për këtë shkak, qeveria më shumë se kur duhet të shpërndante një bonus tjetër, më tepër për pensionistët, por edhe për qytetarët e tjerë, se këtë ndryshim çmimesh e ndjen të gjithë qytetarët. Gjë që nuk ka ndodhur. Kështu që në atë që thuhet në mënyrë të papritur qeveria dha atë 5.000 lekshin, kjo për mendimin tim është një veprim më tepër se ekonomik. Nuk ka të bëjë me zbutjen ose ardhjen në ndihmë të pensionistëve apo të qytetarëve të tjerë, po ka të bëjë pikërisht me protestat për të zbutur sadopak dhe për të tërhequr vëmendjen e qytetarëve. E them kështu sepse ka patur një çoroditje edhe ndërmjet ministrave të kabinetit Rama. Të tre ministrat që kanë dalë për këtë problem dhe janë shprehur në lidhje me indeksimin dhe bonusin e verës, siç është Gonxhe, ishte ajo Ibrahimaj apo Malaj, të tre ministrat kanë thënë shifra të ndryshme në lidhje me ata që do të trajtohen dhe do të përfitojnë nga bonusit. Ibrahimaj bilej ishte më pararoja e kësaj propagande të qeverisë Rama, duke u shprehur se do të përfitojnë 900.000 përfitues. Faktikisht, këtu nga ky 5.000 lekë përfitojnë të gjithë pensionistët, pavarësisht kanë pension të lartë apo të ulët, i futën të gjithë në një vend. Kjo është ndryshimi ndërmjet atyre bonuseve të mëparshme. Ato ishin të shkallëzuar mbi bazën e masës së përfitimit pensionit, ndërsa kjo ishte në mënyrë fikse. Këtu janë futur veç 755.000 qytetarëve që përfitojnë pensione nga më të ndryshmet, janë futur edhe 22.500
qytetarë me aftësi ndryshe. I kam përkrahur për këtë shkak, mirë kam bërë për këtë kontingent, por në lidhje me efektet që ka dhënë kjo bonus i verës, nuk është kush e di se çfarë, sepse qeveria ka patur mundësi të japë një bonus më përpara dhe nuk e ka dhënë. Njëkohësisht duhet të shikojmë edhe me efekte që kanë dhënë çmimet. Edhe për indeksimin e pensioneve, duke qenë se është detyrim ligjor dhe merret mesatarja e inflacionit të një viti më parë, kuptohet këtu që gjatë krizës ekonomike që kaloi vendi ynë, ka patur rritje të shtuar të çmimeve të cilat akoma vazhdojnë ato. Nëse del në treg e dallon mirë se sa mund të jenë rritur çmimet. Ai qytetari që del në treg dhe vete për të bler ato produktet që i nevojiten, e dallon më mirë këtë ndikim të çmimeve. Pra, është një përqindje e inflacionit shumë më i lartë se ajo që u deklarua. Faktikisht, edhe Mala, edhe Ibrahime tha që do ta bëjmë në këtë indeksimin me 4 dhe 5%, duke i ndarë në zona rurale dhe në zona urbane. Gjë që nuk ndodhi kështu apo. Dikush tjetri tha atyre që ta ulin këtë përqindje. Pra, këta lozin me shifrat, nuk janë serioz. Dhe për këta, më tepër se kur, këta duhet të penalizohen me votën e qytetarëve dhe ka një arsye më tepër për të dalë në shesh, sepse këtu futen pensionet e minatorëve, pensionet e naftarëve, pensionet e metalurgëve, të cilët ndërmarrjeve ushtarake, të cilët përfitojnë nga kjo indeksimi 60 lekë fitojnë në muaj. 60, nuk e tonë këta qytetarë të parë të vendit, këta ministra, që të thonë çfarë efekti ka në xhepin e qytetarit. Po thonë janë 3,6 miliard lekë. Sa përfiton qytetari? Ja ta dinë, të gjithë ata që përfitojnë, kështu dhe le dalë të bëjnë edhe njëri opozitën me mua, merë 60 lekë pension suplementar nga këta. Është për të tallur, apo 60 lekë në një muaj, çfarë është? Një kafe s'konsumohet tamam. Një kafe 60 lekë në një lokal të themi modest. Nësa në vendet tjera nuk e ble dot këtë. Po të marrim kështu edhe këtë bonusin 50.000 lekë. Nëse do të ndante atë fondin e grumbulluar në muajin shkurt apo mars, buzë pranvere, se cilit qytetar në pension do t'ju jepej mesatarish 130.000 lekë. 130.000 lekë, atëre ku i ke parat, që i bere, i ke apo si ke njërë, shtore pyte. Le të dalë me transparencë, kjo është minimalja që një... Se duhet merin e 130.000 lekë me llogarinë e... Po, që i bini, 130.000 lekë, janë 230 milion euro. Ti pjestoj për numërin e pensionistëve që janë 755.000, ka që i bini. Dha 50.000 lekë, po 50.000 lekë, përse e dha ata, si rezultat i grumbullimit ta, dhe performancët që kanë pësuar drejtoria e përgjithshme e tatime, janë grumbulluar këto dhe shtuar paraja rreth 20%. Çdo të thotë kjo? Ata që kuptojnë, duhet ta dinë edhe pjesa tjetër që kjo shtimi 20% të ardhura është kosto për shqiptarët, sepse ata kanë konsumuar mallra duke paguar produktet me çmim më të lartë dhe kjo është grumbulluar para. Pra janë paratë e qytetarëve të cilët i kam paguar këta në mënyrë pa drejtë më përpara dhe tash qeveria ja kthyen në një sasi të vogël, sa do ajo, pa logjik fare dhe pa laps. I jep 50.000 lekë për këtë shkak. Po le të më thotë mua njëri, në këto 5 muaj, se 5 muaj ka kaluar, që në një shkurti, deri në 30 qershor, janë 5 muaj, mesatërisht 30 ditë, të në 150 ditë. Pjestosh 50.000 lekëshin që mori për këto 150 ditë, sa për këta e ka dhenë, për këto ditë, i bje 33 lekë. Ble gjë kafsh me 33 lekë, as gjes ble, një qimqakis nuk ble dhëtë. Ose ti thuash një fëmije të vogël, ti apsh ato parat si shikon me sy fare, shikon shtrembër, se kuptojnë edhe ata që si njojnë lekë.
Kështu që kjo është një ndërhyrje dhe më tepër propagandohet edhe nga mediat, kuptohet në ato mediat që kanë të hapur atë mënyrën e të folurit edhe nga qeveria, ku e propagandojnë këtë, ashtu e propagandojnë si sukses. Në fakt, kjo është një mashtrim i radhës ose një instrument që ka përdorur qeveria për të rrequr vëmendjen nga protesta, nga problemet e kohës që ka të momentit. Nuk është zgjidhje, kjo zgjidhje do të ishte ku të dëgjonja unë për shembull që të dilte kryeministri dhe të thoshte 4% për shembull kot, po e them, është për inflacionin dhe 2% për rritje. Gjithsej 6%, pra ta kuptonte që krahas indeksimit kishte edhe një rritje që njerëzit në pension të shikonin që ka një interes të shtuar nga qeveria për të mbrojtur interesat e tyre. Kjo s'ka ndodhur asnjëherë nga. Kështu që për mua është vetëm një artific për të rrequr vëmendjen nga problemet e kohës. E qartë. Mirë, faleminderit për gjitha sqarimet, zoti Hoxha. Ne do të presim tani telefonatat në studio për pyetje që mund të kenë qytetarët për juve lidhur me pensionin. Numri i telefonit e keni të avishuar në ekran, prej këtij momenti është i hapur në pritje telefonatave tuaja. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje, zotëri. Ka mundësi të më bash një pyetje atij zotërisë? Jeni drejt për drejt vetë me zotin Hoxha. Ka vep ai si person për pensionet? Ka një projekt apo dele vetëm llaf aty? O zotëri, në do të dish... politike. Ja, dëgjoj. Shiko, në do të dish... Po si... Dëgjoja, pyetje zotëri, të lutem. Ai të kërkoje që njerëzit bëjnë siguracione. Jo, pa pension. Lere gjot ben, o zotëri. Unor, po çfarë projekti ka për rritjen e pensionit? Po pra dëgjo, që ta kuptosh. Jo ka fose kot aty. E mbyllim, lutem. Atëre për ti skaqe, për ti kthyer përgjigje zotërisë, duhet të kuptoj ky patronazhist, po i themon direkt sepse po merr atributet e qeverisë, në mbrojtje të qeverisë. Unë e kam akuzuar që në kryet e erës këtë qeveri si një qeveri që nuk ka mundësi, nuk ka vizion për të bërë ndryshimin e gjendjes së pensioneve, sepse mundësitë në Shqipëri janë për të patur një pension dinjitos, të konkurueshëm me vendet përreth, gjë që ne jemi vendi i fundit në Ballkan me pensionet më të ulta. Si bëhet kjo? Kjo bëhet në radhë të parë duke marrë parasysh, duke administruar mirë fondet publike. A pretendojmë që ka shpërdorime, zotëri? Dhe këto janë jo pak, po janë në kufirin e 15-20% vetëm me tenderat, sepse jepen me fondin gjithsej, jo me konkurim. Dhe si rezultat, shpërdorojnë jo më pak se 250 milion euro. E para, e dyta, do të kisha mundësin unë për të futur në këtë që të tip një shpjegim të që ka mundësi. E dyta, ke një administratë të fryrë, e cila është 28% e të gjithë siguruarve në Shqipëri e ze administrata, kur vendet e tjera, këto përreth, e ka nga 15, maksimumi 16%. Pra është duke shkurtuar edhe këta, pensionet do të rritë jo më pak se 100.000 lek në muaj, vetëm nga ky faktor. Faktor tjetër i rëndësishëm është përdorimi i të ardhurës kombëtare, e cila nuk shkon në proporcion me kontributet në interes të qytetarëve. Kjo përqindja 7.3% në Shqipëri, kur vendet përreth e kanë mbi 10. Pra, ke një rezervë minimale me 2.7%. Pastaj, atë që thotë zotëria, që duhet të krijuar një kulturë për të ardhmen, ne po themi për sot, për të ardhmen që qytetarët të paguajnë mbi bazën e pagës
që marrin pagës reale dhe jo me pagë minimale, kjo mbetet përsëri detyre e qeverisë, nuk është e qytetarit që me iniciativë qytetarit të paguaj ose të mos paguaj. Pra, shteti ka mundësi të ka levat përkatëse për të vjelë këto detyrime. Ku do t'i kryojmë llogarinë? Prandaj jemi kundër qeverisë në këtë mes, sepse qeveria është i vetmi instrument që mund t'i bëjë këto punë dhe nuk i bën. Sa do ishim, me çfarë pensioni do ishim kushte? Në kushte normale, me këta faktor, ne duhet kishim pension pak se 350 euro. Për person? Për person, minimale. Minimali 350 euro? Po, minimale. Dhe pjesa tjetër të kishte e shu, sepse fondet janë administrimi i këtyre fondeve dhe shpërndarja. Rishpërndarja nuk bëhet në rregull, nuk bëhet sipas kontributeve që kanë dhënë qytetarët, për ta patur parasysh jo vetëm ajo zotëria, po edhe të tjerët. Duhet të dini që periudha para 93-shit është dhënë forfë nga qeveria. Domethënë vlerësohet puna e këtij kontributi vlerësohet me shumë si të doja jo. Prandaj është detyrë e qeverisë që ata kontributi që kanë qenë më përpara të vlerësohen, sepse nuk i ka në një databazë të hedhura, prandaj nuk shkon logjika që për kontribute të larta të marrë pension më të lartë. Në ato kushte duhet të synojmë neve. Gjë që nuk po bëhet. E ta di ajo, nëse s'ka dalë në pension, ta di që nga viti 1994 dhe në fund të vitit 2011 është një gropë e zezë e cila do t'i fundos të gjithë shqiptarët, po them smeren masa, sepse i mungojnë qeverisë shqiptare, Institutit Sigurimeve Shoqëror, jo më pak se 1.467.000 listë pagesa. Kush e ka emrin në ato, tregon që ai ka derdhur kontribut pa emrin se ka aty. Si do bëj ajo nëse është vetë, ose edhe të afërmit e tij, ose ata që ai ka shumë për zemër, si do t'i bëj këto? Për këto e kritikojmë qeverinë. Prandaj po merremi me qeverinë, nuk kemi të bëjmë me tifozlek, po sepse këtë gjë mund ta bëj vetëm qeveria. Prandaj i drejtohemi asaj. Me qartë. Shumë faleminderit për shpjegimet, e çove shumë 350 euro pension minimal. 350 po. Normale. Të më jepen mundësi mua 350 po. Është minimalja. Sepse ti 462 euro e ka pensionin minimal Malizi. Çka ka Malizi krahasimisht me burrimet natyrore dhe të gjitha Bregdetit, çfarë na mungon? Malizi i ka të kufizuar përveç se detit s'ka asgjë tjetër. Shumë faleminderit për përgjigjen, presim i tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi, jeni drejt për drejt. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje zotëri, urdhro. Desha t'i them ti zotërisë. Po. Desha t'i them ti zotërisë, ai televizioni ku ky flet ka 64 milion euro pa pagu shtetit. Taks. Se nuk thot për këto, që të rritë pensionet. Zotëri, sa pas kanë marrë gjithë në administrata, kush ja thot këto mërë zotëri? Gjithë administratës? Bashkë me ty që dejta t'jem protesti. Pa more njërë shparë, zotëri. Tani, ose keni filluar patronazhim këshu mirëfilli ndaj nesh, se ju telefonuat më herët, dhe i bët diskutimet tuaja, dhe bëni vetëm, thonë narrativën e qeverisë, nuk e di, janë futur po mirë, po qeveria e ka për detyr le ti mbledh, pra pse si mbledh? Këtë po themi ne, ti mbledh edhe të rritë pensionet. Prezimi tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Zotëria që foli e ka këtë. Kush zotëri? Zoti kujtim e ka shumë mirë. E kur kam dalë në pension, bile se edhe njëherë kam folë me ta, kur kam dalë në pension, në kanë të mudit e punës, se je kanë 7 zanë, e unë e kam thonë, rëmullak 25 vjetë punë infirmiere. Edhe më ka dalë pension në 170.000 lekë. Tani ka shku dhe në 230, prap manale në atë indeksimin, që kënë si i morën gjithë, dhe nuk takon se je i pjesëshëm. Unë dure i pjesëshëm. Unë e bona vitet të manë. Po ato të shtonë patronazhista janë që rinë të bon lujnë a fjallë që atë. Jena ne.
shumë tjerë. Shumë faleminderit për komunikimin. Faleminderit dhe juve zënë për telefonatën. Unë jam shumë indenjume me pensionin që kam deri tani. Faleminderit juve. E qartë. Mirë zënë, faleminderit për telefonatën, presim I tjetër telefonat në studio. Mirë mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Po zonjë. Doja të bëja një pyetje, ka 4 muaj që kam dalë në pension dhe nuk e kam marrë ato 18.000 lekë që ka thënë zoti kryeministër në janar, që do ngrihet. Atëherë, në lidhje me këto diferencat si rezultati I zbatimit të vendimit të Këshillit Ministrar numër 828, është I përmuajshëm dhe nëse ju nuk e keni përfituar, për arsye nga më të ndryshme ju duhet bëni një kërkesë për I shqyrtim pensioni drejtuar në drejtorin rajonale të sigurimeve shoqërore ku ju keni banimin, pra ku të riqni pensionin, duke treguar që këtu në këto të pensioneve me është bërë gabime I bonusi I përshkallëzuar, sepse nuk e kam përfituar dhe me siguri duke treguar edhe arsyen, sepse nuk e keni përfituar, ata me siguri do të sistemojnë nëse jenë në kushtet e përfitimit të këtij bonusi. E qartë. Mirë, faleminderit zoti Hoxha. Presim edhe një tjetër telefonat në studio, kemi edhe 2 minuta kohë. Mirë mëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje zotëri. Kur dalin patronazhishët, mos të mërzitni se dhe neve na bie erë shtëpia. Na qelve shtëpia të dalin në televizorat atë, ata kritikën se durojnë. Të metat javësh në duke si durojnë, po të flasësh në për televizore kështu të kundërvjen që I zagat që konet e rrugve, edhe kështu që mos u mërzitni tani, ne dim që qeveria si punon, sepse qeveria jonë të din edhe një gjë, janë hapur që tani për t'ju vënë patronazhistëve asistencë për zgjedhjet. Se ato janë para tona që ndahen. Prandaj me respekt thuaj kujtimit, me respekt dhe për ju, po aman patronazhiste se na qelbët shpinë kur dalin ata. Mirë, zotëri. Faleminderit. Faleminderit për telefonatën, tani nuk duhem paraqykuar se edhe mund të ketë njerëz që e mendojnë. Është tjetër, por ata ishin tendencë. Presim edhe një tjetër telefonat, kemi kohë edhe 2 minuta. Presim edhe një tjetër telefonat shkurtimisht. Mirë mëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje zotëri. Përshëndetje. Urdhro. Po ndëgjoj, mos u lodhni shumë ju me ata thuj kujtimit, mos u lodh shumë se këta patronazhistët nuk po na lënë. Me shpjegu shumë gjana. Mirë, zoti kujtim tani e kishte planin mirëfillt, plani mirë për pensionet, kështu që nuk e kapi dot mat ai patronazhisti. Kujtimi mos lodhet shumë kujtimi, se nuk ka gjë të shpjegoj se qeveria se ka të amendën që për popullin, që të favorizoj popullin, që nuk përgjigjet për popullin, vetëm për qeverinë dhe patronazhistët e vetë. Të kuptuam, zotëri. Mirë, faleminderit për telefonatën. Përshëndet gjithë mirat. Zoti Kujtim Hoxha, faleminderit shumë. Faleminderit. Për qasjen tënde edhe ndjes se ndoshta kemi her pas here edhe qytetarë. Jo, s'ka problem për këtë. Mund t'ju mërzisin. Po, mirë është që këta, kur dalin, edhe të identifikohen. S'ka të në gjëtë. Unë e kam emrin Kujtim Hoxha, vi këtu për të sqaruar ato probleme që besoj si I di mirë, jap edhe arsyet. Për shembull, pse qeveria mund të jepte pensione më të larta dhe që nuk I bën, është detyrë e saj. Ndërsa qytetari ashtu siç e mendon, qoftë edhe të gabuar, të identifikohet, janë filani, pavarësisht se në këtë rast është çështje ndërgjegjja, I mund të vere një emër kot, po. Sido që të jetë, të identifikohet nëse e ka me seriozitet, që edhe qytetarët të kuptojnë pse është ai qëndrim, se nuk është I rastësishëm, për shembull, një qëndrim I tillë, aq më tepër në këto kushte kur ka protesta të mëdha, kur ka
veprimet qeverisë për të mashtruar, për të mashtruar qytetarët e vetë dhe për të rrequr vëmendjen e një pjesë të qytetarëve që të mos ndodhen aty në protestë, të mos kërkojnë të drejtat e tyre, pra thjesht për të ndrydhur ato veprimet edhe idetë e tyre. Me qartë. Shumë faleminderit edhe një herë zoti Hoxha. Ne do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish pas pak.